Një studim i publikuar sot në Prishtinë nxjerr në pasë pjesëmarrja e serbëve të Kosovës në zgjedhjet lokale të 15 nëntorit të vitit të kaluar ka krijuar një mjedis të përshtatshëm për bashkëjetesë ndërmjet komuniteteve në Kosovë. Këto pohime u nxjerrën në raportin mbi rishikimin e procesit të decentralizimit dhe funksionimin e komunave me shumicë serbe i hartuar nga Instituti për Hartimin e Politikave Kipred në Prishtinë. Krenar Gashi nga ky institut thot se suksesi i decentralizimit paraqet kornizën më të fortë institucionale dhe ligjore në përmjet së cilës, si që thot ai, shqiptarët dhe sërbët ka një mundësi historike për të punuar së bashku. Procesi i decentralizimit shënon suksesin më të madhë në konsolidimin e bashkëtesis në mes shqiptarëve dhe sërbëve me një Kosovë të pavarur. Decentralizimi për të reguat të jetë mjeti më i suksesshëm për të ruajtur dhe për të zhvilluar karakterin multietnik të shtetit. Megjithatë, pjesëmarrja e serbëve në zgjedhjet e Kosovës ka qenë vetëm një sukses preliminar, ndërsa autoriteteve kosovare duhet të vazhdojnë në përfundimin e decentralizimit, duke përmirësuar pushtetin e vet të deleguar dhe të zgjeruar të komunave. Plani i kryenegociatorit të Kombeve të Bashkuara Marti Ahtisaari në bazë të të cilit të dhe është pallur pavarësia Kosovës, parashë krijimin e 5 komunave të reja me shumicë serbe, 4 nga të cilat tashmë janë ngritur në bazë të rezultateve të zgjedhjeve të 15 nëntorit të vitit të kaluar. Komuna e re në Verjun e Mitrovicës pritet të krijohet pas zgjedhjeve që sipas planeve të Prishtinës do të duhet të mbaheshin brenda këtij viti, por tashmë është e qartë se kjo nuk do të ndodhë para vitit të ardhshëm. Zoti Gashi thot se është ende herët të flitet për krijimin e komunës së Mitrovicës Veriore, pasi që sipas tij gjërat në Verjun e vendit kanë ndryshuar pas mendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Gjërat në Veri dhe dinamika e zhvillimeve atje është ndryshuar me aktin e shpalljes së mendimit këshillënës të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë dhe tani mbetet të shihet nëse qeveria e Kosovës do të insistojë në zbatimin e strategjisë së saj, e cila është vlerësuar nga Kipredi si strategji pozitive dhe e duhur, apo do të jetë ndonjë sistem tjetër. Pra, ende është herët të flasim për krijimin e komunës së Mitrovicës së Veriut, sidomos tash kur pas shpallës së mendimit të GND-s kemi gjithfarë deklaratash qoftë nga bashkia ndërkombëtare, sidomos nga Bashkimi Evropian, po edhe nga Beogradi Zyrtar. Autoritetet thonë se kjo pjesë e banuar me shumicë serbe që është edhe skenë kundërshtimeve më të ashpra ndaj pavarësisë së Kosovës, do të integrohet nëpërmjet zbatimit të një strategjie të veçantë që nënkupton edhe mënjanimin e strukturave paralele të mbështetura nga Beogradi. Kjo strategji kundërshtohet nga Beogradi dhe udhëhecit e serbëve lokal në Mitrovicë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.